është kjo gjua e dur për ti për të drejtuar atyre, për të cilësuar ata. Duhet ta marrim në kontekst atë që ka thënë kryeministri. Unë mendoj që ai referohet pikrisht këtyre elementeve kriminal, të cilët krimin fakt. Po. Po çfarë data pra pikrisht ato thaa edhe gjysë. Atë që ne nuk dëgjojmë nga deklarata e kryeministrit është që krimi nuk ka etni. Që do të thotë që po aq fajtor sa mund të jetë një kriminal shqiptar, është dhe një nga Kurdistani apo nga një vend tjetër. Nuk del Kurdistani dhe që unë ja shqidi ato. Kështu që këtë nuk e di, besi mos fol me siguri të lartë, por edhe nëse del është për mua është më rëndësishme mi si Kurdistani atë. Për mua është më rëndësishme marrveshja ose komunikata e përbashkët midis të dy kryeministrave sesa këto detaje që të thash nuk du t'i marrim jashtë kontekstit, du t'a dëgjojmë komplet deklaratën nga fillimi deri në fund për të nxjerrë. Jo, nuk është e dalë nga konteksti. Kjo është përgjigje në fakt. Mendoj që kriminalvi referohet pra kësaj pjese po themi pikrisht, të. Dhe thotë dhe tjetrën që kriminalët nuk kanë është tek gjua pra. Se Ergysi tha, ai është kryeministër dhe i kriminalëve, edhe i burgosurve, edhe i qytetarëve të tjerë. Kanë disa metafora të cilat përdoren për njësoj dikush mund të ofendohet më shumë se kriminalët parlament ose zoti Krashi tani. Nuk është metaforë fat. Edhe kriminali është shteta shqiptare dhe ka drejtë ishin parlament me rekord kriminal. Qinë zori dekriminalizimi. Ja shqitja, po tjetë për atë gjë.